Ju përshëndes përsëri nga studio e lajmeve këtu në Euronews. Albania është edicioni i orës 17:00, së bashku do të jemi deri në orën 19:00. Më pas Ilir Kazaferi do të vazhdojmë me maratonën dhe me një proces tjetër të numërimit të votave. Do të ndalem me kolegun Eritan Gjergo, cilin e kemi sjellë nga KQZ në studio, për të komentuar, për të studiuar pjesëmarrjen deri në këto momente të votuesve në zgjedhjet e pjesëshme të IMAR-s, një krahasim me zgjedhjet e kaluara për të kuptuar dhe një farë trendi bazuar më pas në pretendimet e ngritura kryesisht nga opozita. E para për mungesën e 6.000 votuesve, çdo të thotë kjo në një bashki ku po konkurohet me 23.000 e disa votues, dhe e dyta për të kuptuar një prirje që jepet deri tani për votën e hedhur në kuti. Megjithëse jemi rreth 2 orë pak ose le të themi 2 orë fiks nga mbyllja e procesit. Atëherë deri tani. Kjo është pjesëmarrja deri në orën 16:00 në bashkinë e IMAR-s. Le të flasim për shifrat atëherë. Jemi 32%. 2 orë para mbylljes së kutive të votimit, pjesëmarrja në bashkinë e IMAR-s e votuesve është në nivelin 32%, një nivel i kënaqshëm në rast se do të marrim parasysh kohën, ditën kur votohet, faktin që votohet vetëm në një bashki, dhe angazhimin e njerëzve të banorve të emigrantëve ndoshta për të ardhur deri në Himar për të votuar, ose praninë e tyre në këto momente të caktuara, të gjitha këto komponentë përbejnë edhe shifrën aktuale që raporton Komisioni Qendror i Zgjedhjeve deri në orën 16:00. Duke ju referuar qendrave të votimit që janë 36, raportimi vjen nga 33 qendra dhe kemi 6.900 votues. Në rast se do mbledhim dhe raportimin e 3 qendrave të cilat mungojnë, ky numër shkon 7.000 deri në 7.200 votues dhe potencialisht janë 32 ose 32.2% votues deri në orën 16:00. Duke ju referuar, maj të vitit 2023, pra zgjedhjeve të fundit, të kaluara, po? Ka një përqindje të lehtë të votuesve, të pranisë ose pjesëmarrjes së votuesve në këto zgjedhje, më të lartë se zgjedhjet e kaluara. Do me thënë është një përqindje rreth 0.4-0.5% deri në këto momente, më e lartë. Por, duhet theksuar dhe një fakt tjetër. Raportimet që vinë nga qendrat e votimeve në Himar, nga në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, këtë herë janë më të shpejta, janë më reale në kohë dhe pothuajse qendrat raportojnë në nivelin 98 deri në 100% në kohë. Raportimet që vinin në zgjedhjet e kaluara, ndoshta ka qenë një proces kombëtar dhe raportimet mbaheshin në të gjitha njësitë administrative, në 61 njësitë administrative me më shumë se 6.000 qendra votimi. Në vitin e kaluar, raportimet ishin në nivel rreth 80 deri në 90%. Pra duke ju referuar edhe këti fakti, pa umbyllur votimi deri në orën 19:00, shohim që pjesëmarrja është më lartë në këto momente, por duke bërë krahasimin mund të jemi edhe në të njëjtin nivel. E kuptoj. Kujtojmë se në vitin 2023 kanë votuar në Himar 7.800 votues. 200 votat pa vlefshme afërsisht, 7.600 votat të vlefshme, të cilën bën diferencën mes kandidatëve me 20 vota aso kohe. Këto zgjedhje do të tregojnë më pas në numërimin e tyre edhe rezultatin përfundimtar. Tani, jemi këtu ku 6.000 votues nuk kanë të drejtën e votës, sepse ju ka skaduar karta e identitetit. Tani, kjo do jetë një, ndoshta një term politik, do të trajtoj politika, humë si pa tjetër që do të angrëri si pretendim. Ta njësa ndikon kjo 6.000 të larguar, që nuk kanë të drejt vote, nga 23.100 e ca në Mosgaboj votues, me të drejt vote. Janë 6.000 votues potencial për të cilët ne nuk mund të themi, janë në njësi sot dhe duan të votojnë, apo jo. Janë jashtë Himare, nuk kanë interes të votojnë, apo jo. Janë në Himar, nuk kanë interes të votojnë apo jo, por lista praktikisht mbyllet me 17.000 votues të cilët kanë të drejtë vote nga 23.000 që u takon, me pretendimin ose faktin që janë 6.000 karta identitetit pavlefshme dhe këtyre votuesve detyrimisht nuk u jepet mundësia si pas kodit. Në rast se është pretendim politik, duhet parë me rezervë. Në rast se informacioni vjen nga Ministria e Brendshme, po themi cila regjistron të dhënat e kartave të identitetit të gjithë banorve, duhet marrë sa më real si lajm. Qoftë edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që mund t'i ketë këto të dhëna të kryqëzuara përmes Ministrisë së Brendshme.
Pra, në rrasë se është pretendimi politik, mund të jenë më pak, mund të jenë më shumë, mund të mos jenë fare, mund të jenë disa. Është një shifër e dhënë nga Celibashi, është një shifër e pretenduar nga Vangjel Dule. Flas në terma zyrtar. Në rrasë se kjo është e vërtet, atëherë ngrihet edhe një problem tjetër, që në Shqipëri janë gati 10-20% e kartave të pavleshme. Në me thënë sot që jemi, bashkia e Kimarës... Dikojnë këto kartat, në që këto janë votus potencial. Se këta dhe mund të jenë dhe votuesit që nuk dalin fare për të votuar. Në fakt, mëndja ta do që pikrisht këta votues, në dasë se kanë vënuj në zjarë për të parë kartën e identitetit, sa e që do të votoj, e kontrolon 100 herë kartën e identitetit dhe procedurën nëse është e sakta po jo. Pra, nëse këta do të ishin votuesit potencialet, themi, e marrin 50-50, ndikoj në rezultat mungesa? Sigurisht, 6.000 vota, duke kujtuar që në bashkinë e Imarës 7.800 është numri maksimali votuesve, 6.000 vota, jo vetëm që bëjnë diferencën, por është edhe një numër absolutisht shumë i lartë për të bërë jo diferencën mes dy emrave, por mund të jepnin edhe një rezultat historik në pjesëmarrje në votime edhe në numërime mëtej. Por shifra 6.000 për një bashkie cila ka 23.000 votues potencial, sigurisht që është e lartë. Gjithçka që ne mund të raportojmë është sa prej këtyre 6.000 njerëzve janë drejtuar sot në kutitë e votimit dhe janë kthyer mbrapsht apo janë refuzuar pasi kanë vendosur shenjat e gishtave. Kam idenë që forca ëmëse do të jetë shumë saktë në kolegët tanë kanë raportuar deri në 200 vetë fillimisht, të cilët shkuan të votonin edhe u refuzuan për shkak se u kishte mbaruar afati për të rinovuar kartën dhe sigurisht që sistemi nuk ua njeh shenjat e gishtrimeve në mënyrë që ata të vazhdojnë të procesojnë me votën.